Duhet të flas shkurtimisht për ato që i konsideroj jetike në këtë stad, në këtë fazë ku ka mbritur kalbzimi i institucioneve demokratike përfshirë zgjedhjeve në këtë vend. Divorci i politikës me qytetarët. Divorci i politikës me të vërtetën. Si do t'ja bëjmë? Do t'a lëmë politikën të rrjedh si ujet e Osumit në një ditë me shitë rëmbyshëm, e të marë për para gjithë shka, përfshirë shpresat dhe dëshirat tona, shpresat dhe dëshirat tuaja. Apo do t'i vëmë dikë e t'a bëjmë që kjo ujë të punoj për njerëzit, të ndimoj dhe jo dëmtoj jetët tona, jetët tuaja. Të bëtë burim për shpresa dhe ëndrat realizuara dhe jo për brenga dhe cfilitje. Që të bëjmë të dytën, duhet të lidhim dhe njëherë fijet e këputura prej kohësh mes zgjedhësve dhe të zgjedhurve, mes qytetarëve dhe atyre që pretendojnë se na përfaqësojnë në parlament, në qeveri, në bashki e kudo në institucionet e shtetit. Dhe për këtë duhet të jemi të drejtë për drejtë, duhet të jemi të sinqertë, duhet të jemi reflektues. Nuk ka më kohë, nuk ka vend për hipokrizi. Pse kemi ardhur këtu? Sepse në 2008-ën, dy partitë e mëdha ndryshuan kushtetutën dhe përjashtuan qytetarët nga vendimarrja drejt për drejt me votë për të quar në parlament ata që ju dëshironi. Deri në 2008-ën, për ju që s'keni qenë fare, s'keni pasur asnjë interes politik, sistemi ishte majoritar me korrektim proporcional, që do të thotë, Shqipëria ndaj në 100 zona, në secilën prej këtyre zonave konkuronin njerëz me emër dhe mbiemër, fitusi mes 2, 3 apo 4 kandidatëve ishte deputeti i zonës. Ishte në shumë raste, ndonëse jo gjithë një, banor i zonës, i lidhur me zonën. Dhe ndonëse në parlament votohej dhe për çështje kombëtare, nuk harronte kur të përfaqësonte zonën, ose në qoftë se harronte, harronte për zezën e vetë, se pas 4 vitesh nuk rizgjidhej. Ndërkohë sistemi proporcional rajonal, me listat mbyllura, jep partive mundësin të propozojnë një listë, por nuk ju jep ju mundësin të zgjidhni. Sepse personi që ju votoni më shumë me këtë sistem, nuk përfundon parlament në qofse nuk rënditet lartë në listën që partit paraqesin. Dhe lufta për t'ju përfaqësuar ju, peteja për të mbrojtur interesat tuaja, kompromentohet nga fillimi. Sepse për një deputet është e rëndësishme ku do ta vendos kryetari i partisë. Jo sa vota do të marrë nga ju. Për atë deputet është po e rëndësishme që të mbajë marrëdhëniet e mira me kryetarin e partisë. Dhe jo t'jap llogari para jush. Këtë duhet ta ndryshojmë. Dhe në fakt, sipas vendimeve të gjykatës kushtetuese, duhet të ishte ndryshuar tashmë. Ne duhet kemi listat hapura. Ne duhet kemi lista dhe përfaqësim ku vota juaj të marrë fuqi dhe të çonin parlament atë që ju gjykoni se duhet shkojmë në parlament, e njëjta me këshillat bashkiak. Dikush që merr më shumë vota se tjerët do të thotë që ka besimin tuaj. Automatikisht është njeriu që do t'ju përfaqësoj. Është zonja apo zotria, i riu apo e reja që do t'ju përfaqësoj. Pa diskutim që për një pjesë të deputetëve është më e lehtë që t'i vendosë kryetari, që ta mbajnë marrëdhënien me kryetarin. Kjo është më e vështirë. Të vinë, të marrin besimin tuaj, të marrin votat tuaja dhe pastaj të kthehen javë për javë për të dhënë llogari se çfarë kanë bërë në parlament. Ta mbajnë telefonin e hapur 24 orë në ditë për çdo hallë dhe problem që keni. Jo se deputetin vetvete ka një shkop magjik për të zgjidhur gjitha problemet, po sepse ka pushtetin dhe detyrën të interesohet pranë çdo institucioni për çdo padrejtësi që ju bëhet. Apo të kërkoj ndihmë për gjithçka që ju jeni meritoni ndihmë sepse jeni taksa pagues, drejt për drejt apo prindrit tuaj. Listat e hapura. Është një propozim konkret për të dalë nga ky qerthull që mbushet 15 vjet, është mbushur 15 vjet nga prilli i 2008-s
që kur këto ndryshime u bën realitet. Por dhe këto nuk do të japin efektin e duhur nëse nuk bëjmë vettingun e politikanëve. Vettingu politikanëve do të thotë që të japim fund dërdëllitjeve dhe baltës që hidhet nga mëngjesi deri në darkë nëpër ekrane që gjoja apo zihen me njëri tjetrin apo i nxjerrin palarat njëri tjetrit, deputeti duhet të marrë përgjegjësi. Kemi një nen rudimentar në kushtetut që thotë deputeti nuk mban përgjegjësi për atë që thotë. Është për qeshur dhe për qarë. Edhe një fëmijë 10 vjeç mban përgjegjësi për atë që thotë në shkollë, por deputeti nuk mban përgjegjësi për atë që thotë. Ju a shpjegoj pak se pse, se e shoh që u habitet. Është ka mbetur nga koha e komunizmit. Ka mbetur nga koha e komunizmit ku sapo kaluam nga diktatura në demokraci dhe kishte deputet në demokraci, por që kishin frikë të flisnin, se ishin mësuar që në kohë të komunizmit e psonin shumë keq. Dhe vun një nen të tillë, një parashikim të tillë, pikërisht që të ishin frikën deputetëve. U bë fjalë për 33 vjet përpara, 32 vjet përpara. Tani kjo abuzohet. Deputetet ngrihen aty dhe flasin çdo gjë dhe nuk mbajnë përgjegjësi. Sigurisht që duhet mbajnë përgjegjësi. Kur denoncon diçka, duhet mbajë përgjegjësi për atë denoncim. Denoncimi duhet shkojnë prokurori dhe denoncuesi deputeti duhet shkojë dëshmitar. Dhe ose denoncimi është i vërtetë dhe fillon ndjekja penale e çon deri në fund, ose ai ja ka futur kot, është i gënjeshtar dhe dënohet për gënjeshtrën. Siç do të ndodhte dhe siç ndodh me çdo qytetar, sipas ligjit, po jo për deputetët, sepse deputeti nuk ka përgjegjësi për çfarë thotë. Dhe kjo shkon tej e më tej. Ne bëjmë veting për gjyqtarët dhe prokurorët. Bëjmë veting për oficerët e policisë dhe njëri para disa ditësh nuk pranoi të bënte vetingun dhe iku nga detyra. Dhe ndonëse kemi prej vitit 2018, 5 vjet që kërkojmë vetingun e politikanëve, janë bashkuar si me magji nga të dy anët e politikës për ta ndalur në mënyrë të heshtur vetingun e politikanëve. Vetingu politikanëve do të mundsoj që se cili prej atyre që marrin barrën e përgjegjësisë për t'ju përfaqësuar, që janë afër 200 zyrtar, ka qenë 200-220, 140 deputet, 61 kryetar bashkish dhe ministra e disa institucione tjera të pavarura. Këta njerëz që marrin përsipër të drejtojnë institucionet më të larta të shtetit, këta duhet të tregojnë e justifikojnë pasurinë e tyre dhe të rrethit të tyre familjar. Apo e kanë paligjshme? Se lartë qoftë dikush tu nuk e justifikon dot pasurinë, ka probleme me tatim taksat, ka probleme me policinë, me krimin ekonomik dhe me prokurorinë. Ndërsa politikanët nuk e bëjnë këtë transparencë, por vazhdojnë të akuzojnë njëri tjetrin. I dëgjoni akuzat nga mëngjesi deri në darkë. Propozimi është fare i thjeshtë dhe ka një vit apo dy vjet që është në parlament. Hetim i plot i ligjshmërisë, e justifikimit të ligjshmërisë të pasurisë për politikanët. Dhe propozimi i tretë ka të bëjë me diçka tjetër. Si mundet ne t'i ofrojmë rinisë një perspektivë, nëse ne nuk lëshojmë radhët? Nëse jemi bërë si tani këtu ne rreth i parë dhe nuk çohemi derisa të bëhemi 120 vjeç. Si do ulet dikush tjetër? Kaç karike janë? Riciklimi e elitave është shenjë e emancipimit në shoqëri. Në çdo institucion, në veçantim politik. Në veçanti në ato zyra të shtetit ku merren vendimet e mëdha. Ne kemi një paradoks, presidenti i Republikës, zyra me më pak kompetenca në Shqipëri, jo më shumë se dy herë. Kryeministri pa limit. Kjo do të marr fund. Pushteti korrupton, pushteti absolut korrupton në mënyrë absolute. I përmend këto tre propozime sepse ka edhe të tjera, sepse këto të treja të marra së bashku përbëjnë thelbin, bazamentin e një ngrehine të re të demokracisë në Shqipëri. Pasi sistemi aktual kushtetues dukshëm ka skaduar, listat hapura, vetik për politikanët, kufizimi mandatit, por duhen dhe më shumë. Duhet të fuqizojmë qytetarët që mos flasin më me bojkot apo me largim nga Shqipëria, që vota tyre të ketë fuqi në çdo aspekt, edhe në aspektin e referendumeve. Sepse me një ligj të dur për referendume, sot nuk kemi pse të kthejmë syt nga parlamenti për të kaluar këto tre ligje. Mjafton të mbledhim firma të gjithë bashkë dhe ta çojmë ligjin vet për të miratuar. Apo votën e emigrantëve, votën e diasporës. Në një vend ku gjysma popullsisë jeton jashtë kufive, siç e dini fare mirë sepse e dini nga familjet tuaja. Është kohë e vështirë për të gjithë, është kohë e vështirë për ju si rini, është kohë e vështirë për Beratin.
Në veçanti pas 14 majit, unë e prek kudo që ka dëshpërim. Por pikrisht aty ku ka dëshpërim, duhet gjim kurajën për të ringritur. E jo të shtrihemi për tokë. E të shpresojmë që diçka do të ndodhë, sepse shpresa nuk është as plan, as strategji. Që shpresa të kthehet në diçka të mirë, duhet kemi një plan realist, bollmo me hipokrizire, revolucion, i doli boja revolucionit. Këto propozime, me knajsi, kam vëretur që pranohen njësoj nga ata që ndajnë të njëtat bindje si unë, si një pjesë e madhe për jush, bindjet djatha, po dhe nga ata që ndajnë bindjet majta, të gjithë vuajnë të njëtat pasojat skadimit sistemit politik. Dhe shpresa ime është që sot, këtu në Berat, njësoj si ditët e më pashme në qytetet tjera të vendit, të kemi diskutim të hapur për këto çështje dhe çështje tjera që kanë bënë me ju, me jetët tuaja, me problemet tuaja që keni në jetë, me ëndrat, me shpresat që keni si rini, po dhe tjerët që na janë bashkuar, se njeriu është aqirisa që ndihet në zemër, dhe të japim kështu një kontribut në një kohë të vështirë për të ngritur një frymë shpresë dhe besimi nga Berati në gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit. Atëherë unë kisha një pyetje. Edhe pak më parë ju e përmendët vetë edhe të rinjtë, edhe se si një mund të ndryshojmë. Unë kisha një pyetje, dhe unë jam e re dhe bëj pjesë në grupin e të rinjve. Por çfarë mund të bëjmë ne, si mund të ndryshojmë ne të bëjmë diçka të re që të fitojmë betejën me ata njerëz të cilët kanë 33 vite në pushtet? E para punës nuk do të rini kaq urtë, sa po rini sot këtu me mua. Duhet ngrini zërin. Ti kthesh shpirën një procesi fars si 14 maj, ku s'kishte ofertë, s'kishte alternativë për të përmirësuar jetën tuaj, s'kishte përpjekje për t'ju përgjigjur shpresave dhe ëndrave tuaja, është një gjë. Dhe është një gjë admirueshme në vetvete. Është një shpërfillje që i bëhet një sistemi politik të skaduar, por nuk mjafton. Të ngrini zërin në të gjitha format dhe mënyrat. Sa herë që shoqëria njerëzore ka ndryshuar për shkak sepse rinia ka qenë në ballë të ndryshimit. Dhe kjo është e vërtetë edhe për Shqipërinë. Ndërsa thelbi i propozimeve që unë bëj është pikrisht krijoj hapësirën e munguar për ju. Të krijoj kushtet për konkurrencë për ju. Dhe për gjithë tjerët. Pa konkurrencë gjërat nuk do të lëvizin. Ky është një sistem politik i cili mbijeton për shkak të mungesës së konkurrencës. Mungesa konkurrencës sistemin politik pastaj dikton çimentimin e interesave ekonomike, mediatike dhe të gjithë llojeve tjera. Dhe vetëm mënyrë për të krijuar këtë hapësirë është që ne t'i çajmë, t'i thyem këto mure që janë ndërtuar, siç e thash, që me parashikimet kushtetuese të amendamentet kushtetuese të 2008-s. Për këtë sigurisht ju mund bëni shumë. Por unë nuk jam nga ata që them fajin e ka populli, fajin e ka rinia. Përkundërsi, fajin e ka politika. Politika nga ju sot perceptohet si diçka e keqe. Dhe ky është mëkati më i madh që kanë arritur të bëjnë politikanët. Sepse politika në fakt është i vetmi instrument për të ndryshuar gjërat. Të flasësh, debatosh, të votosh, të përzgjedhësh rrugën për të ecur një drejtim, të marrësh vendime dhe ta zbatosh atë vendim, është historia e politikës. Politika nuk është në vetvete e keqe. Të keqe ose të mirë e bëjnë njerëzit. Dhe imazhi i keq i politikës sot është mbi të gjitha sepse ka harruar të dëgjojë njerëzit, ka harruar të dëgjojë rinin. Largimi i rinis nga Berati dhe largimi i rinis nga Shqipëria, unë e di që vjen për disa probleme bazë. Problemi pasigurisë për nesër, problemi ekonomik, problemi konkurrencës. Por jam i bindur që një nga problemet kryesore pse rinia largohet është sepse nuk dëgjohet. Nuk bëhet pjesë e vendimarrjes. Ndaj propozime të tilla që mund duken për disa propozime kushtetuese, papritur këto propozime kushtetuese na erdhën në mes të kësaj zezane të pas 14 majit. Jo, këto janë propozime të cilat kanë për synim pikrisht të shtrim për tokë barrierat që kanë mundësuar këtë lloj kafazi ku nuk ka hapësirë për ju. Nuk ka hapësirë për rinin.
Liria për të zgjedhur është elementare. Në vetë vete nuk mjafton, sigurisht. Duhen edhe të tjerët, duhet dhe alternativa, duhet dhe reflektimi. Po vija tani, po vija nga rruga e Dumres, dhe kalova, si që kalon rruga nga fushat naftëmbajtëse. Aty ka puse naftë shumë të vjetra, i keni parasysh, të ndryshkura. Në kujtova për premtimet dhe zotimet që janë bërë gjithë qarkut Beratit, përfshirë kryeqendrës Beratit, në gjithë këto vite. Nga këta që kanë 10 vjetë në pushtet, por dhe nga ne. Dhe natyrisht nuk është bardhezi gjëja, disa premtime janë mbajtur, por shumë nuk janë mbajtur. Ka disa konstante, ka disa të vërteta që ne nuk i kemi thënë. Unë vi nga një përvoj e veçantë, një jetën time politike. Si që dini, para një viti e pak muajsh kam dhënë dorëheqjen nga kryetari i Partisë Demokratike për shkak të ngjarjeve që u zhvilluan, si që dini vetë, për shkak bindjes time në atë moment që me tërheqjen time do të jepja një shans bashkimit. Dhe kur tërhiqesh, kur hedh një hapas, ke mundësin të shohësh gjërat pak më ftohtë. Ritmi ndryshon, ritmi çmendur i përditshëm i politikës ndryshon, distanca me atë që ndodh zmadhohet dhe kjo t'jep mundësin të gjykosh gjërat pak më ftohtë. Sepse nga njëherë të merr vala përpara dhe harron të shohësh të rëndësishmen. Duke folur me njerëz, njerëzit flasin ndryshe, ndryshe kur ti je kryetari i partisë, e dihet ke një agjendë politike, ke një përgjegjësi politike, ndryshe kur ti je i dërhequr dhe je një proces reflektimi dhe ata e dinë që po reflekton, kanë përshtypjen që njerëzit janë edhe më të sinqertë, më pak të sjellshëm, jo në kuptimin e edukatës, po më direkt. Por dhe vetë fillon e kupton çfarë gjëra. Kupton për shembull që ndërkohë që ngrinim gishtin dhe denonconi për 10 vite me radhë, me të drejtë, aferat korruptive me naftën shqiptare, kupton që një pjesë e besueshmërisë tonë binte në fund për faktin sepse ne s'kishim folur për korrupsionin tonë me naftën. Më kujtua tani, tek po vija. Për njerëzit që në qeverisin tonë u bën miliarder nga hiqi me naftën, para publike, cilat duhet vinin Berat, po nuk erdhen kurrë, pasurua një grusht njerëzish. Kjo ka ndodhur, drejtësia nuk ka bërë të vetën, pas ne s'kemi bërë tonë. Dhe tani për 2 vite, në mos më parë, do të vi prapë momenti ballafaqimit. Dhe ka nga ata që mendojnë se mënyra më e mirë për të ballafaquar është që edhe ne të korracojmë formacionin tonë politik, të ndërtojmë sëndukun tonë të fushatës, armaturën tonë, të trenit tonë elektoral, dhe të bëjmë matematikën e numrave. Dhe matematika numrave, pa diskutim, dikton t'i gjejmë edhe këta abuzusit e para 10 viteve, t'i themi hajdeni këtu se keni abuzuar, tani është rada juaj të kontriboni që PD-ja të vinë në pushtet, të shtojmë numrat e të përballemi. Tanët me tyret, luftë totale. Pa është ky ndryshimi që prisni ju? A është ky ndryshimi që meritoni ju? Ky është rotacion, e vërtet, në qofë se ndodhë. Ikin ata e vinë këta. Po që ose vesi mbetet brënda, i pa ndëshkuar, që do ndryshoj për Beratin? Asgjë. A i meriton Beratin apo Shqipëria këtë? Për mua jo. Nda jam kundër çdo bashkimi mekanik. Nuk jemi ndarë për gjërat vogla, me ata që jemi ndarë një vit e gjusë më parë. Jemi ndarë për bidje, jemi ndarë për vlera. Jemi ndarë në rrath parë për aksin tonë si parti e vlerave perëndimore. Jemi ndarë për luftën kundër korrupsionit. Në qoftë se i dorëzojmë këto kauza, me çfarë arsyetimi do të kërkojmë votën e shqiptarëve? Ky bashkim, edhe po të ndodh, në bindje time nuk ndodh dot në natyrën njerëzore, po edhe po të ndodh, jo vetëm që s'është garanci përfitore, por siç e tregoi 14 maj, është garanci për humbje tjetër poshtruese. Siç i pat dyshën që bashkoi forcat gjoja në emër të opozitës. Sepse politik, një dhe një nuk bën gjithmonë dy.
Mund bëjnë 3, mund bëjnë 5, mund bëjnë dhe 0. Të zerojnë njëra tjetër. Këtë kisha si përjetim rrugës tek po vija në Berat, tek po shikoja edhe ato puset e natës, se po kujtoja se ngjyrja e gishtit më shumë, futja e duarve në pasurinë e përbashkët shqiptarve, korrupsioni nuk ka ngjyrë. Dhe duhet ndëshkuar pavarësisht ngjyrave e pavarësisht emrave të përveçëm. Dhe që kjo duhet jetë kauza jonë. Këtu po, këtu ka shpresë. Me një parti demokratike të vendosur për të qëndruar disa vlerave bazë, nuk janë shumë, po janë sigurta, janë tabani sigurt, aliancës me perëndimin, vlerave perëndimore, integrimit evropian, çlirimit ekonomisë, çlirimit politikës dhe luftës kundër korrupsionit. Më fani se u zgjata pak, po më ngacmoi edhe pyetja që parashtrove. Shpresoj të jem përgjigjur. Përshëndetje Zoti Basha, faktikisht unë ndesha të ndarësha tek një temë tjetër. Në këtë bashkëbisedim faktikisht nuk vi vetëm si një frymë rinore, por vi gjithashtu dhe si përfaqësues i potencialit të ekselencës nga ana studentore. Dhe Shqipërisë nuk i mungojnë nxënësit e mirë, nxënësit ekselente të cilët kanë goxha vizion. Por shohim se në ditët e sotme studentët dëshirojnë të shkojnë jashtë shtetit, dëgjoj shpesh shokët e mi që thonë do shkoj të studioj jashtë. Po pse? Mendoj se arsyeja shumë e thjeshtë, platformat që do të dhura, kishëverisja, korruptimi, dhe nëse do ndalesha te negativit, arsyet negative për Shqipërinë, do ishin shumë. Gjithashtu doja të bëja një thirrje të gjithë bashkëmoshatarëve të mi, të cilët promovojnë një vizion shumë të madh për të ardhmen. Do i thoja që akoma ka shpresë, nëse prosperiteti do të rikthehet në Shqipëri për shkak të një ndryshimi evolucionar, do të thoja unë, pasi në gjendjen aktuale të Shqipërisë nuk mendoj se ajo premton shumë. Do të ishte shumë e nevojshme që studentët të qëndronin këtu në Shqipëri. Momentalisht, mendova që t'jap dhe një shans të dytë, le të themi, qëndrimit në Shqipëri, pasi shpresoj fort që do të ketë ndryshim, e nëse jo, besoj se do të bashkohem me të gjithë bashkëmoshatarët e mi, të cilët thonë do të largohem jashtë, sepse Shqipëria nuk na ofron mundësi. Duart Rokas dhe unë, me gjithë në njërën dorë ka mikrofonin, por për pjesën e parë, pjesa dytë ishte vetëm paralajmërim çfarë do të ndodhë pas ndodhi pjesa e parë, apo jo? Le të luftojmë për pjesën e parë. Jam i bindur që po të luftojmë gjithë me shpirt për pjesën e parë, do ja dalim. Përshëndetje Zoti Basha. Unë momentalisht jam student jashtë shtetit, jam në Angli, dhe kemi tem diskutimi shpesh me shqiptarët e tjerë që kam aty në shkollë, që duan të bëjnë pasi të mbarojnë, edhe shumica e shokëve dhe shoqëve që kam atje thonë që duan të rinë në Angli ose diku tjetër në për Europë, nuk do asë njeri të kthehet në Shqipëri. Jam i vetëm i mund të them që duhet të kthehem. Qa studion? Për momentin jam në gjimnaz, vitin tjetër që filloj universitet. Po, tani do e dhja qa plan... Po qa do studiosh nëse mund të të Business marketing e kam planin. Pse business marketing? Po, unë qefin e kam të kthehem në Shqipëri. Duhet vazhdoj biznesin e babit edhe... Qarë fushë e nëse më të të pysë është biznesi familjes? Ushqim. Ushqim? Po. Edhe... Doja të dija, dhe më thënë, qëfar plani keni që ky grup studentës që zgjedhin që studion jashtë të nëzitet të kthehet në Shqipëri prapë? Sepse shumica, si që thash, nuk kanë dëshirë të madhe që të thehen. Plani është i thjeshtë. Të kapim kohën e humbur. Ata që kanë 33 vjetë që ne kanë blokuar rrugën, duhet të hapin krahun. Të kapim kohën e humbur do të thotë që të rinjve të japim fuqi. Ti përfshim vendimarje politike, ti përfshim njetën politike, ti dëgjojmë, ti kandidojmë, ti mbështesim, të hapim rrugën për rinin. Bëjmë gati një projekt ku të rinjt e sotëm, nesër, të marrin frenat e vendit. Ky është objektivi, po plani sigurisht është shumë se kaq. Është reformë politike. Është hapje Partisë Demokratike për rinin, që do të thotë fuqizimi i rinis në gjitha institucionet e Partisë Demokratike. Është vedia që po nuk i dha mundësinë 25 vjeçarëve, 30 vjeçarëve të sotëm të konkurojnë dhe të bëjnë pjesë e garës politike për nesër, atëherë me duart tona do të kemi bllokuar një gjeneratë tërë nga aftësia nga mundësia për ta administruar të ardhmen e këtij vendi. Nuk e di nëse mund të jem më i drejtë për drejtë se kaq,
Plani është që të merrni frenat e Shqipërisë në duar. Plani është që të keni mundësinë të kandidoni dhe të zgjidheni në gjitha nivellet e qeverisjes. Plani është ju vendosim në qendër të programit ton dhe të marshit ton drejt nesërmes. Kuptoj, faleminderit. Suksese. Përshëndetje Zoti Basha. Unë jam Thomas Rumniçi nga Ora Bajorore. Dhe më vjen mirë që erdha këtu në qendër të Qarkut në këtë takim sensibilizues të anës tuaj. Unë në minutat e fundit ose në minutat e para të fushatës, ju bashkova fushatës e drejtan sulës në Ora Bajorore dhe arritëm një fitore morale, pavarësisht përçarjes. Atë përçarje që ne nuk duhet ta kemi pas 2 vjetër sepse koha kalon shpejt dhe duhet të rinovuar shumë gjëra. Në këtë moment më vjen pyetja për juve, Zoti Basha, sepse e keni quajtur Berishën, rikrimin e Berishës të gabuar dhe ndoshta koha e ka vërtetuar, të paktën ju, ose një pjesë e mirë e mbështetësve tuaj. Së fundmi edhe unë. E quani të gabuar rikthimin e Berishës, po rimarjen rikthimin tuaj, si mund të quani të sukseshëm? Faleminderit. Po sot, për sot mund t'ju them që ai hap që hodha para një viti gjysëm, rrath parë provon që nuk vendos interesin tim personal mbi interesat e demokratëve, mbi interesat e qytetarëve, por e kundërta. Në fakti është që unë pas një problem personal e ndërmora këtë akt, shumë ishin kundër në atë moment, pikrisht për të mundësuar ose për të mos lejuar që lufta e nisur në mënyrë të padrejtë nga ai që duhet të kishtë ndërmari pari këtë akt, të mos asgjëson të gjithë shka brenda familjes tonë politike. Zjarë që kishtë ndezur në mes shpis, mos diqë të gjithë shka. Sot pas një viti e gjysëm dhe në veçanti, pas 14 majt, është e qartë që synimet më të mira me cilën e hodha këtë hap personalisht nuk kanë funksionuar. Dhe tani është jo thjesht e drejta, por detyrimi im që t'jap çdo kontribut të mundshëm që rruga e gabuar në cilën shkuan fatkeqësisht jo pak bashkëluftëtarët tanë, demokratë, dhe që nuk dha asnjë rezultat, madje i bëri gjërat edhe më keq, mos na marr në qafë në përballjen elektorale që na pret për zgjedhjet parlamentare. Dhe këtë nuk e shoh thjesht dhe vetëm një detyrë ndaj demokratëve, po ndaj shqiptarëve, sepse në fund fundit Partia Demokratike ka një impakt drejt për drejt mënyrën si do jetë Shqipëria. E kam thënë, dhe shumë prej jush keni qenë në kuvendin tonë 18 vjetorit. Siç është Partia Demokratike sot, do të jetë Shqipëria nesër. Ku Partia Demokratike është e hutuar, rrukhumbur, e përçar, e pashpresë, depresioni psikologjik, social, politik dhe ekonomik do të mbretroj siç mbretron sot në Shqipëri. Kur ne ta dimë drejtimin dhe rrugën për në cilën jemi nisur. Ta bëjmë këtë me vedijen që nuk e bëjmë vetëm për veten tonë, por për gjithë vendin. Të përcaktojmë piketat e kësaj rruge, atëherë jemi të sigurt që dëshpërimit do t'i lë vend shpresa. Shpresa dhe besimi se ky vend mund dhe do të bëhet. Dhe unë ju a them pavarësisht gjithë shkaje, Partia Demokratike është shpresa e vetme për ndryshim këtë vend. Por, një parti demokratike e orientuar drejt, e ndërtuar mbi sakrifica dhe kontributin edhe të këtij një viti e gjysmë të vështirë. Një parti demokratike në partneritet dhe jo në luftë me Perëndimin, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Bashkimin Evropian, me Britaninë e Madhe. Një parti demokratike e vendosur të bëjë gjithçka, por jo kompromis me korrupsionin. Në luftë me korrupsionin. Dakor, faleminderit. Edhe dhe për të tjerat, pastaj pa diskutim që partia jon ka rregullat qarta, edhe sot që flasim, edhe nesër institucionet e partisë do të mlidhen, do të marrin vendimet e tyre dhe në fund fundit duhet të respektojmë minimumi, duhet të respektojmë lirinë e fjalës dhe lirinë e votës së çdo antarit partisë tonë. Një sugjerim nga ana ime, nga eksperjenca që kam në gjithë këto vite,
të paktën unë e quaj pjesëmarrjen politikë, sepse kam kandiduar disa herë, sugjeroj që të lem çik anën teorike, të futemi në praktikë me kem në tokë, të zgjedhim njerëzit më të mirë, të bëni zgjedhjet brenda partisë, ku të marrim pjesë të paktën një kandidat nga të dy anët, edhe atëherë them se partia vjen drejt bashkimit. Faleminderit. Faleminderit, Toma. Përshëndetje, zoti Basha, jam në Vila Ysra. Tani mund kisha tre pyetje në fakt, por do mundohem ti përmbledh, ti bëj sa më të shkurtra. Si mendoni ju se do të ringrini besimin të demokratët? Mos ndoshta duhet të shikoni dhe në të kaluarën, ka ardhur koha sishtë aty e ca të vërtetave që duhen thënë, për të ardhur të demokratët më ngrohtë, ka ardhur koha për të thënë dhe disa të vërteta mbi disa marrëveshje që ju nuk i keni thënë kur, duke filluar që nga 17 maj, e të tjera, ndoshta dhe kush ka qenë lideri i vërtet, kush i ka marrë me vërtet të gjitha vendimet që ndoshta ne na çuan edhe si lënia e mandateve, mos futja në zgjedhjet vendore. Kjo ishte pyetja e parë. Si mendoni se do të Vaj dy të tjera që t'jap një përgjigje drejt për drejt, me që thamë është koha për përgjigje drejt për drejt, apo jo? Po. Kemi një thënie, duhet t'jetë thënie nga mesjeta, se unë jam babai dy vajzave dhe jam babai më i lumtur në botë. Kur del djalë e kur del vajzë, e dini ju si shprehe. Marrëveshja 17 majit është një marrëveshje transparente, thonë marrëveshje fshehtë, është marrëveshje transparente. Në orën 5 pas dite është publikuar marrëveshja njëkohësisht nga Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Partia Socialiste e Shqipërisë. Me gjitha pikat e marrëveshjes. Është duartrokitur në unanimitet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. E ka përshëndetur njëri pas tjetrit, Sali Berisha, Ilir Meta, Josefina Topalli, Besnik Mustafaj, po përmend vetëm katër emra që më vijnë tani në mendje. Por pas kësaj marrëveshje, disa anëtar të atëhershëm të grupit parlamentar nuk u rikandiduan. Nuk ishin më kandidat për deputet. Tani ta lëmë me një anë nëse kjo ishte gjë e duhur apo jo. A duhet të rikandidoheshin apo jo? Ta lëmë me një anë këtë. Momentin që nuk u rikandiduan, filluan para e mbrapa. Në atë moment marrëveshja ishte e keqe, ishte e fshehtë, ishte në kurriz demokratëve, janë të njëjtët njerëz që futuni në internet, bëni Google search apo me çfarë do engine tjetër mund të kontrollojë linia sot dhe i keni akoma deklaratat e tyre, disa me z dhe me figurë. Më pas, është e vërtetë dhe kjo. Pra, për sa kohë që ishte në interesin e tyre, jo vetëm që e lavdruan marrëveshjen, po ishin ndër promotorët kryesor të arritjes një marrëveshje për të futur Partinë Demokratike në zgjedhje. Po e them promotor, po bënim presion politik. Presion politik, disa prej tyre kanë qenë publik, kanë qenë intervista. Dhe pastaj kur nuk ishin më kandidat për deputet, filluan të binin marrëveshjes. Marrëveshja sigurisht u zhvillua në kushte të ndërmjetësimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se dhe këtë e harrojnë. Erdhi një dërguar i posaçëm nga Departamenti i Shtetit, solli një marrëveshje, drafti i cilës ju paraqit edhe Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, dhe të dy palëve ju tha kush e refuzon do të ketë pasoja. Talenti i tyre është i bëjë njerëzit për budallëj. E meta ime është që besoj se njerëzit njësoj si unë i mbajnë mend gjërat. Në fakt njerëzit si mbajnë mend gjërat dhe ky është faji njerëzve, duhet t'ja kujtojmë. Se të gjitha këto janë fakte. Edhe sot, 6 vite pas marrëveshjes 17 majit, mund t'i kontrollojnë në internet këto fakte. Por ata shkarkojnë kaq shumë balte, kaq shumë gënjeshtra, sa në një moment, se ajo balta, domethënë, sado heq mbetet diçka. Është industri e baltës. Është industri e gënjeshtrave. Kjo është e vërteta e 17 majit. Gjithashtu, një tjetër emete imi është besimi këtë një farë integriteti njerëzor, mos them intelektualit i këtyre njerëzve që kanë thënë deri dje kanë thënë e bardhë dhe më një herë pas ju prishet e vetja thonë e zezë. Po këta s'kan integritet.
Këta nuk kanë as integritetin ati që pash në, që shalon të kalim pasamar kur hyra në Berat. Është një personazh i qytetit. Është një kal në hyrje të qytetit. Është një personazh gjithmonë në kohë fushatash. Tani e pash prap kur hyra. Nuk ja di emrin, me siguri disa prej jush e njihni. Ishte në asfalt, mbi kal, pasamar. Jam i bindur që ka më shumë integritet ai sesa gjithë ata të marrë së bashku. Se njeriu e ka një fytyrë. Si mund thuash kjo është e bardh në mëngjes dhe në drekt thuash kjo është e zez? Përveç se problemeve mendore, problemi tjetër është problemi i integritetit. Por ke të drejtë, përgjegjësia ime është që e lash për një kohë gjatë pa përgjigje këtë ofensiv që u bë nga qef prishurit, nëse do ti nga karrikethyrit e 17 majit. Kjo është e vërteta, nuk ka pasur kur një marveshje të fshet. Marveshje është publikuar në orën 5, pas dite. Është lavdruar nga gjithë ta persona dhe persona tjerë. Ka ardhur pas një presioni dhe pas një drafti nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Këto janë të vërtetat që uni martë mirë qena, por ndoshta pjesë e problemit, dhe sa vazhdojmë e përmendim dhe pas 6 vjetës, është pikrisht që s'duhet i kisha marë për të mirë qena. Dhe kur thonë, budalaj hedh një gur në lumbë, duhet kisha shkuar edhe unë të nxirja të gur, se gur, dhe e bën një mur, një dig që devijoj të vërtetën. Kjo është e vërteta. Edhe diçka për median, sepse edhe ajo ka detyrën e vetë. Kur balafaqohet me gënjeshtra që i din që janë gënjeshtra, dhe kur e vërteta është publike, nuk mjafton të transmetoj gënjeshtrën. Në di që janë në presion, është kohë e vështirë për median, u bë një dekadë vështirë ose më shumë për median, po minimumi kur ti e di që kjo është një gënjeshtër, roli yt është shkosh të nxjerrësh të vërtetën dhe thuash, ky thot kështu. Ky thot që lumi që kalon përmes Beratit është vjosa, po në fakt është Osumi. Ky ja ka futur kot. Këtë nuk e them si kritik, po si këshill që shpresoj të dëgjohet. Okej. Atëherë un po idhem tek e treta, po e la të dytën, se tek e dyta mora përgjigjen. Okej. Në një farë mënyre, a jeni penduar që parlamentit shqiptar i mungojnë zera si Fitim Zethi, Namir Lapardaja, Pret Zogaj, Agim Baci, ndofta, se jo. Jo për faktin se ju mbështetën ju në këtë kohë të vështira, por mendoj për faktin se janë figura me integritet, kanë mbështetur partinë demokratike në ditët e saj më të këqija. Nuk dua të flas për emrat përveçëm, aq më shumë që në këtë moment me ato emra ndoshta edhe më ke kapur shumë ngushtë. Sepse jam me disë subjektivitetit tim njerëzor, edhe nevojës për dhe një përgjigje politikisht të drejtë. Nga një ranë duhet të them dhe s'ka lidhje me këto emra, se këto emra do t'i bënin ndër çdo parlamenti, aq më shumë parlamentit Shqipërisë, aq më shumë këtij parlamenti. Por abstraguar nga emrat, detyra e empiksje se një liste konkurruese është një detyrë e vështirë. Nuk është një detyrë e lehtë. Është dy fish më e vështirë në qofse e thashe edhe para, më djemë duke të thashe, ishte problem, kur jeni një makinë me dy timon. Me këtë duhet them kur ke vektori interesash të ndryshme, të cilët favorizojnë për arsye jo transparente, kandidatura që në fakt nuk janë konkurruese. Dhe po, pa diskutim, që një makinë me dy timon, edhe lista 2021-shit ka patur kandidatura jo konkurruese për të thënë më të paktën. Por tani, duhet flasë për të nesërmen, bollën me të djeshmen. Si që thash për reflektimin pak më parë, kjo rrugë më ka pasuruar dhe pastruar, edhe mendërisht edhe shpirtërisht. Dhe më ka bërë të kuptoj se e rëndësishme është çfarë bëjmë me gabimet. Piklohemi, drejtojmë gishtin dhe themi fajnë e kishte filani, fisteku. Këto janë sjellje dhe mendësi prej humsi. Humsi gjithmonë kërkon të gjejë një shkaktar jashtë vetes. Humsi gjithmonë mundohet ta gjejë fajnë ke dikush tjetër. Prandaj është humbës, sepse e gjendë dikush tjetër dhe nuk shikon se çfarë mund të përmirësoj vetë. Pjesë e këtij reflektimi për një viti e disa muajsh, për mua, është që të kërkojmë thellë brenda vetes tonë se çfarë mund bëjmë për të përmirësuar gjithçka që ka shkuar keq, të përdorim gabimet dhe pësimet e të kaluarës si një aset të çmuar për të nesërmen. Në qoftë se flasim për të nesërmen, emrat që përmende
dhe shumë emra tjerë si ata, janë garanci, garanci e potencialit njerëzor të Partisë Demokratike dhe të Shqipërisë për të ndryshuar. Përshëndetje. Atëherë unë deri diku jam në të njëjtën linjë me Nevilën sepse është një ide shumë e mirë dhe shumë fisnike kjo që ju po bëni duke takuar e komunikuar me të rinjtë dhe duke paraqitur një lloj platforme për mënyrën se si do të qeveriset dhe si do të qeveris Partia Demokratike pas kësaj faze. Por në një vit e gjysmë ndaj jush dhe pas jush edhe ndaj nesh që kemi qëndruar tek Partia Demokratike Zyrtare, janë thën edhe stërthën gjëra që shumica prej tyre as që kanë bazë të vërtete. E mira është që një përgjigje edhe u duhet thënë, sepse arbutit nuk mund të përgjigjesh vetëm duke qenë fisnik, deri diku i duhet treguar dhe kufiri. Prandaj unë mendoj që juve duhet i mshoni kësaj pjese mbase jo në këtë lloj takimesh, por edhe ka mënyra tjera për ta kthyer përgjigjen, sepse populli thot shpif shpif se diçka do të ngelet. Dhe ne për fat keq na ka ngelur shumë nga ajo shpifja tyre që shumë mirë ne e dim që s'është e vërtet. Por a e din ata që janë më larg se ne zhvillimit të gjërave? Prandaj mendoj që juve e keni për detyrë të ktheni përgjigje për këto, për ato që juve, unë jam i bindur që dini shumë gjëra, shumë më tepër nga ato që mund të shprehni, por ama sa gjëra njerëzve u duhet të thënë të vërtetat siç janë. Faleminderit. Faleminderit, Mare. Përshëndetje, Zoti Basha, unë jam Ali Davud dhe vina në partijet demokratike dhe ka kuqon. Ajo që me shqetson mua tani dhe gjithë demokratë besoj, është se partijet demokratike për momentin ndodhet në pikën më të keqe. Asë kishim menduar në njerë, po ja që ndodhi. Dhe duhet të dalim nga kjo gjendje, se si të dalim askur së po e ditë. E gjithë thonë bashkojemi, pas një asje për uzgjidhje. Pas një nuk ben pas të gjithë mendojnë, gjithë se cili mendojnë se është më i miri nga të gjithë dhe së përmari vje që më bëhen. Tani, ne na duhet një partimit demokratike me një leadership. Ju Zoti Basha, në qoftë se për momentin jeni në garën tuaj dhe në kohën tuaj për të kandiduar për kryetar të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Unë do i thoshe që be, se do tjetë gjera me e mirë, se edhe gjera dhe shpeta, edhe punë dhe shpeta kanë gjera dhe mira. Por, në qovë se kjo, mund të ndodhë për arsujet të ndryshme që na doli partia, na duar të i morën dhe tjertë dhe tera, po thimë që mos e be. Dhe, duhet të mështjesë dhe Zotin Muarejnë për atë, dhe shdo kujtani duhet të kemi ne të gjithë demokratët, kemi atë dëshirën e madhe që çdo lider të japi atë, si ta them, atë mundësën të gjithë dhe atyre, ta pastrojnë Partinë Demokratike nga barat e këqija, nga ngele vetëm gruri, se kjo punë nuk betë me, njerë jetë baltan dhe njerë i këtej, dhe nuk di edhe të emocionuar jemi, ka një vjetë vajtë në opozit, s'kemi që ati themi me njerë i tjetëri, s'kemi që ati themi me elektoratit, misis, shoqeris, të gjitha, nuk dim që ati themi, nuk dim që për qatë të krenojemi me. Duam tani një kryetar partije që tjetë krenaria jonë. Dhe uroj që më e mirat të ndodhi. Faleminderit. Faleminderit, Alit. Jam pak i shkurtër me çështjet që kanë bënë me organizimin e partisë, sepse ndërkohë që flasim, po zhvillohen mbledhjet e institucioneve që do marrin vendimet dhe besoj që është në të mirën e punës, edhe në etikën tonë, edhe si të djathtë, edhe si demokratë, të mos i paraprim të këto vendimeve.
Nëse nuk kemi pyetje të tjera para kamerave, mund të vazhdojmë sesionin edhe pas kamerave me tjera çështje që kanë bënë ndoshta edhe me aktualitetin partiak, që mund të jetë një interes më i ngushtë sesa ajo që përcillet në opinion. Apo keni diçka tjetër për... Jo, unë fakt kisha për të folu për lashtë pasaj sepse edhe takimi këtu ishe me të rinë, po unë punoj për ditë me të rinë, do më thënë dhe më vjen mirë që është mbledu këtë grupit të rinë shtu. Mbaj mend që në ato që kemi lexuar dhe nga ato që dëgjonim në fushatën e vitit 2021, në fushatën e kaluar, target grupi më i interesuar për politikën tuaj ose për premtimet tuaj ose për figurën tuaj ka qenë të rinë, nëse mos gaboj, dhe ju atëherë keni bërë disa takime me të rinë dhe rimarrja e kësaj kauze me të rinë është një hap pozitiv në këtë drejtim. Këtu unë shoh disa pashë nxënës të mi këtu nga ura vajgurore dhe më vjen mirë që ata pas 2 vitesh do të jenë edhe votues, domethënë edhe vetë takime me këta të rinë, do më thënë, është një gjë pozitive, sepse të rinë edhe për nga natyra janë të pastër, dhe nuk kanë ato peshën e të rritur e po themi këtë drejtim, dhe nuk kanë asnjë lloj as hipokrizie, dhe nuk kanë asnjë lloj gjë nga këto mëkatet e të mëdhenjme. Kështu që kjo është pozitive. Me qënë se një kosisht Partia Demokratike po zhvilloj një mbledhe, unë sigurisht e kam një mendimin tim për atë se çfarë duhet bëjë Partia Demokratike, por edhe unë po them atë që thate edhe ju, pavarësisht se kjo që keni bërë ju gjatë kësaj kohe, ky lloj qëndrimi shpeshherë duhet të thënë fisnik, me të drejtën, ndaj atyre që kanë hedhur balë ose ndaj tjerëve, nuk ka qenë rezultativ. Edhe ashtu siç thotë edhe Machiavelli tek Princi, njerëzit në përgjithësi, dhe kjo nuk është vetëm shqiptare, kjo është e përbotshme dhe është universale, njerëzit të respektojnë nëse të kanë frikë. Edhe princi duhet të ketë frikën, njerëzit duhet të kenë frikën e princit dhe jo respektin e princit. Tani juve provuat këtë gjatë kësaj kohe dhe do të doja që qëndrimet tuaja të jenë më të forta, qëndrimet tuaja të jenë më të qarta. Ajo që keni bërë ndaj Zotit Berisha ka qenë një veprim i drejtë, por ju duhet të dini për Zot atë vendimi që keni marrë dhe duhet të thoni disa të vërteta, edhe aty dhe ajo që u tha këtu. Pse jo, ai katarsis si na vjen nga antikiteti dhe njerëzit ju besojnë më shumë edhe nëse pranoni që ju keni gabuar gjatë asaj kohe, dhe ju sigurisht keni gabuar gjatë asaj kohe, keni gabuar për shumë gjëra, nuk do të them për gjëra personale këtu që edhe u përmend këtu se prandaj s'do edhe të flisja pastaj se u përmend dhe emri edhe do duke pastaj sikur kisha ndonjë konflikt interesi, po e kam treguar gjatë asaj kohe që se kam fare këtë gjë, domethënë. Edhe prandaj do doja që edhe qëndrimet tuaja gjatë asaj kohe të jenë më të qarta, qëndrimet tuaja të jenë më të forta. Por mbi të gjitha Partia Demokratike në këtë periudhë ka nevojë për një leadership të fortë, ka nevojë për një leadership që të japi besim dhe të japi shpresë. Zgjedhjet e 14 majit e treguan që bashkimi mekanik nuk funksionoi. Mua më keq për deputetët e Partisë Demokratike dhe për deputetët e Beratit që janë dëshmimtarë që të gjithë këta njerëz që janë në këtë sallë të rriturit kanë qenë përfaqësues të këtyre të kandidatit të foltores, sepse ai ishte një kandidat që kishte qenë diku me Partinë Demokratike. Ka pasur antar në KZZ e Partia Demokratike që i kanë shërbyer atë kandidati, ka pasur antar komisioni që i kanë shërbyer atë kandidati, Nevila këtu ka qenë kryetari KZZ, Arseni këtu ka qenë antar i KZZ, të cilët kanë qenë të koordinuar në gjithçka me kandidatin e foltores, po themi dhe shumë mirë kanë bërë sepse ka qenë njeriu ynë, ka qenë një njeri që ne kishim pasur një marrëdhënie, por është faji deputetëve, të cilët nuk e përmendin këtë gjë dhe i dalin dhe i thonë Sali Berishës që nuk është kështu siç thoni juve, sepse njerëzit tanë në terren, demokratët në terren kanë qenë të bashkuar, por demokratët janë ndarë për shkakun tuaj dhe juve duhet të mbani qëndrimin tuaj. E para kjo që doja thosha ishte kishte të bënte me qëndrimet tuaja, e dyta prapë që Partia Demokratike duhet të bëjë sa më shpejt garën e saj të brendshme, Partia Demokratike duhet të ketë një leadership sa më parë dhe qëndrimet as mish as pesh duhet marrin fund në Partinë Demokratike dhe ata deputet që shpresojnë tek bashkimi mekanik ose ata deputet që presin çfarë do bëj pala tjetër, Sali Berisha nuk ikën nga kjo situatë. Sali Berisha po të ishte për të ikur nuk ishte rikthyer në këtë gjendje, por uroj dhe shpresoj që të jepet sa më shpejt drejtim kësaj dhe Partia Demokratike të marrë një vendim, Partia Demokratike të shkojë në zgjedhje dhe pushimet e verës ta gjejnë Partinë Demokratike me një leadership të ri, sigurisht me një leadership që reflekton, me një leadership që dëgjon të rinjt, me një leadership që dëgjojnë hallet dhe ankesat e njerëzve. Faleminderit.
Besoj që bëm mirë që ja dham profesorit fjalën në fund apo jo. Mos ta zgjasim më shumë dhe nuk dua të mbivendosem kësaj mbyllje perfekte, do thoja, përmbledhje perfekte. Dua t'ju falenderoj nga zemra të gjithëve. Dua t'ju them dy gjëra të shkurtra. E para që e kuptoj mesazhin dhe jam dakord të nevojës për të folur edhe më qartë, edhe më hapur dhe më drejt për drejt. Po përpiqem edhe më fort. Po përpiqem se vi nga një vit e gjysëm vet kufizimi absolut. Jo për veten time, por në funksion të asaj që besova që ishte domosdoshme për të mos i shtirë benzin zjarrit që ishte ndezur në mes të shtëpisë tonë. Por ju dëgjoj dhe besoj edhe sot patëm mundësinë të prekim drejt për drejt disa nga çështjet konkrete që ngritet dhe kështu do të jemi, edhe në publik, edhe në takimet që do të kemi brenda vetes tonë. Dhe së fundi për t'ju kthyer Machiavellit, profesor, në këtë pikë nuk besoj se do ndryshoj shumë. Qëllimi im nuk është friksoj njerëzit. E di që një kategori e veçantë friksohet prej meje. Nuk e kam bërë betejën time me qëllimin që t'i friksoj, po dhe keq nuk më vjen që frikë më kanë dhe i paraemrit më kanë edhe më shumë frikë në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit nga zema, nuk e di nëse i prem fjalën apo drejtën dikujt apo ta mbyllim tani. Zoti Basha, përshëndetje. Po, më falni. Ka zemë muska. Po. Atëre, për ne që jemi këtu dhe që folëm, nuk e vëm në dyshim që kemi një respekt, kemi një besim, dhe prandaj dhe çdo pas çdo sakrifice kemi arritur që jemi këtu. Por një realitet i cili na rrethon është i dukshëm, është i pranishëm kudo, na bën që edhe ne në disa raste mos ta kemi atë forcën, atë si thua kurajon për të ecur përpara, për të treguar se dhe të tjerëve, atyre të cilët na pyesin gjithmonë, cili është hapi juaj i radhës, si do na i sillni besimin, janë gjërat mbas edhe i përmendën edhe Namiri edhe Nevila më përpara, por duke parë edhe me përsëritjen e vjedhjeve të zgjedhjes që kanë qenë edhe në 25 prill, po dhe mbas e shikojmë që prania e vjedhjeve është e pranishme, nuk e di sa në zgjedhjet e ardhshme do të ndalohet, do të mbrohet, cilat do të jenë format që dhe ne mos jemi të zhgënjur, e shumë të tjerë që na rrethojnë të jenë me kamë në tokë dhe mos të zhgënjehen sërish, sepse kjo është një gjë që vërtet shumë prej demokratëve i bën të stepen, mbas ajo ata që janë të dukshëm apo ata të cilët rrinë për shumë arsye të fortat nuk mund të shprehen në publik. Disasi, mbase nuk e di, pres një përgjigje, mbase nuk jeni dhe ju ata në momentin e duhur për të marrën këtë përgjigje. Ja, por absolutisht, momenti i duhur për të dhënë përgjigje një pyetje është gjithmonë, nëse ke vullnet të japësh përgjigje një pyetje, dhe kjo është një pyetje me shumë rëndësi. Unë nuk vi këtu me një shkop magjik që e kam marrë nga Tirana për të ndryshuar gjërat, po vi me një bindje shumë të thellë, të cilën dua ta ndaj me ju, sepse kjo bindje e merr vlerë vetëm nëse e ndajmë së bashku. Përndryshe është diçka individuale. Cila është kjo bindje? Shikoni 14 majin. Cila është partia më e madhe në 14 maj? Është partia atyre që nuk dolën për të votuar. Këta janë njerëz, folën për rini që nuk doli të votonte, por nuk është vetëm rinia. Këta janë njerëz, prindër, gjyshër, të rinj, të reja, të papunë, të punësuar, punëdhënës, të cilët e ndjen veten jashtë këtij sistemi të ndërtuar këto 15 vite në veçanti që nga ndryshimet kushtetuese të 2008-s. Sistemi ju ka kthyer shpinën dhe ata kanë zgjedhur t'ia kthejnë shpinën këtij sistemi. Gjë më kollajt, por dhe gjëja më e ulët që politika drejton gishtin e thotë e ka fajin populli. Fajin e ka gjithmonë politika. Dhe kthehem tek ajo me cilën e nisa këtë bashkëbisedim. Çfarë alternative ju ofrua këtyre njerëzve? Çfarë alternative ju ofrua Rinis Beratit? Asgjë. Gënjeshta të ricikluara, personazhe të ricikluar, zgjedhja midis dy të këqijave. Dhe i pari qeverisë nuk e fshehu. E vurim atje billboard City Light. Një e keqe
me 200 tjera. Zgjidhni të keqen më të vogël. Këtu është katandisur politika në Shqipëri. Dhe habitemi, habitemi pse partia më e madhe është partia tyre që nuk e pranon këtë realitet, jo. Në fakt, në vetvete ndonë se jo stacioni përfundimtar, ky është tregus i reagimit shoqëror i asaj pjesë të shoqërisë, partisë më të madhe sot në Shqipëri që thotë jo, nuk zgjedh mes dy të këqijave. Dhe thirrni mendjes, sepse përndryshe nesër do të jetë shumë vonë. Tani ne jemi këtu aktor politik. Partia Demokratike është një nga aktorët politik në skenën politike. E dëgjojmë të mesazh? Qofse e dëgjojmë të mesazh, çfarë do të bëjmë? Spari do të kuptojmë që kemi një shumicë gati për të mpiksur si një majorancë politike me ofertën e duhur. Dhe me ofertuesit e duhur, me mesazhet e duhura dhe me mesazherët e duhur. Me fjalë të tjera, me një alternativë që përbëhet nga një program dhe nga një ekip. Për këtë nuk duhet humbur kohë. Sepse kemi fatin e mirë që kemi potencialet të jashtëzakonshme njerëzore dhe në veçanti rinore. Se mund të kishim dhe fatin e keq që mos ta kishim. As potencialin njerëzor dhe as potencialin rinor. Bindja ime është që në qofse ne dim ta ndezim dritën e shpresës në shpirtin e çdo shqiptari që e ka humbur atë përkohësisht. Në çdo familje, në çdo shtëpi ku është fikur përkohësisht, ne do të mund ta thyem murin e errësirës, ofertën mes dy të këqijave që nuk është ofertë, por është kërkesë për të nënshtruar ndaj fatit të keq. Këtë duhet bëjmë. Të ndërtojmë pavonesë ekipin e shpresës në çdo nivel, nuk është çështja as e 4 as e 5 emrave, në çdo nivel. Të mirëpresim, të promovojmë, të fuqizojmë rinin, të japim fuqi rinisë në të proces, të japim zë rinisë dhe t'ju flasim qytetarëve pasi i kemi dëgjuar, kuptuar hallet, problemet dhe shpresat e tyre me një platformë, me një program realist që i bën ato realitet. Shpresat e tyre i bën realitet dhe problemeve dhe hallëve tyre ju jep zgjidhje realiste. Kështu që nuk është diçka që do të ndodhë brenda ditës, as brenda muajit, por duhet, dhe në qofë se e bëjmë si që duhet, do të ndodhë e do të ndodhë me pa tjetër, deri në takimin tjetër që kemi me popullin për zgjidhjet e ardhshme parlamentare. Faleminderit. Ka më pyetje? Atëherë unë falenderoj të gjithë të rinjtë e qytetit Beratit që bën të mundur ardhjen tuaj, zoti Basha. Ju falenderoj dhe juve që e pranuat këtë ftesë.